Flamurta ajë do të ketë nesër një përballje mjaft të vështirë në stadiumin kombëtar Qemal Stafa kundër Tiranës. Një sfidë rivalësh që në fund do të përcaktojë në një farë mënyrë se kush nga këto dy skuadra për momentin e ka stofin e kampiones. Në këtë pragndeshje u shpreh trajneri Vlonjat Vernes Gjoka, i cili deklaroi se megjithëse përballja me Tiranën do të jetë e vështirë, skuadra e tij do të kërkojë pikat e plota në kryeqytet. Sigurisht është një ndeshje e fortë, është një ndeshje me ekipin e Tiranës, e cila është ndërtuar dhe ajo për të pretenduar për titull, siç jemi ndërtuar dhe ne. Por gjithsesi unë mendoj që më shumë e rëndësishme është që ne të bëjmë një ndeshje të mirë, një ndeshje ku të jetë një fair play e vërtet, ku të justifikojmë besimin e gjithë atyre njerëzve që janë në stadium, plus që të japim një shfaqje elite për gjithë futbollin shqiptar. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Pastaj rezultati për mua është të fitojë ai që do luajë më mirë dhe ai që ka fatin më shumë me vete. Flamurtari pas investimeve të shumta të pronarëve të ri të klubit pretendon që këtë sezon pas shumë kohësh të rikthehet tek triumfi në kategorinë superiore. Skuadra e Ernes Gjokës duket se i ka të gjitha mundësitë që këtë edicion të rivalizojë deri në fund për titullin kampion.